Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit DTV, mirë se po takohemi përsëri këtë hënë në orën 21. Tashmë jeni mësuar me emisionin Rrëfime që kemi filluar të ftojmë artist të fushave të ndryshme, personalitetet të cilat jo rol i keni po në televizion. Unë sonte bashkë me mua këtu në studio kam të ftuar Avni Behlulin, ku sonte do të na prezantoj me veprat e ti, me skulpturat e ti. Mirë se e dhe indërtuar. Mirë se e gjithëm, faleminderit për ftesën. Unë e bëra një prezantim shumë të shkurtër si një artist, skulptor, po të njëjtën kohë edhe piktor. Dua fillimisht na rrëfeni kush është Avni Behluli dhe fëmirin tuaj. Unë vi nga Kosova Lindore, Avni Behluli, lindur në Vjeshtën e vitit 1960, në kohën kur shqiptarët posa filluan televizin të gjallërojnë pas luftës së dytë botërore. Mbiemri im është pak sa i çuditshëm. Tërë kur popullata e jonë pak ishin të punësuar në administratat të ndryshme, komunale apo në oficari. Dhe unë, mua me kanë shkru të oficari tikun pas 2-3 jave. Kishte shku një fëqinjë i një, basa Ramadan, indjeri, ndjes pas, shkon për punë veta dhe nana ime, sepse baba ime punonte në Beograd, nana i thot, Ramadana, po e shkruun edhe djalin ton. Dhe shkon atje, e lajmëron në zyrën e oficaris në fshatin Muhof, sepse në Breznica nuk kishëm zyre tona, atje ishte zyra, dhe më shenojnë me mbiemën Behluli. Behluli ishte një gjenerat ma vjetër se Gjelili. Ishte dashë të shenot në mbiemërin Gjelili. Dhe kjo mbiemër masanej më sjell peripeti në shkollimin tim të arshëm. Fëmiria ime është e lumtur si e gjithë shqiptarve të viteve 60 e këndej. E lumtur, e gëzuar, e përbaltur, po me gjithate atë jetë që kemi kaluar ne si fëmi, fëmi tanë tash, gjanata e internetit, as 10% nuk e gëzojnë, nuk janë të lumtur. Pas andaj, fillova të regjisojmë në shkollën e parë, në klasën e parë fillore, dhe ne zakonisht dilnim në bërë shkollës, luanim futbol. Dhe kryet ndërimi parë, para ditës fillojmë në klasa parë, me u regjistru ditën e parë, një shtator, bëmë e resht, arsimtari i ndjerë, Sali Abazi, i numëran prej fillimit dhe të deri këtu, ju bacit tjerë shkonë në shtepi. Edhe ne si fëmi, nuk e dhe në më rëndësin, u ktheva në shtepi. Nana më thotë, a e kryta? Jo, nuk më pranum. Pse? Nuk e di, arsimtari, tha, mjaftë ju për vitin e arshëm. Ani, shkoni rrunë loptë. Tha, i rrunë loptë, sa problem. Dhe fillova shkollën e fillore e kryeva në fshat për të vazhduar të mesme në Kamenicë. Kamenicën e kishëm ma afer prej Breznice. Dhe aty, si nxënës, mesatar kam qenë, artë figurativ kam pasë vetëm një vit, vetëm vitin e parë. Kur përfundom maturën, më kërkohet të ta nxjerr një certifikat lindjes në zyrën e oficarisë. Unë shkoj me marr certifikatën kur e shoh mbiemrin Behluli. Po i tham atë na zotëriut, thash unë Gjelili jam. Jo, basi tha, këtu e Behluli, a që shtrasim në shpit tonde dhe në mahal tonde, është diçka tjetër. Nëse mora certifikatën, shkoj të sekretarin në shkollë të mesme Nën Maj në Kamenicë, me tërheq dokumentat dhe diplomën, po e shikon certifikatën sekretari dhe thotë, Avni, certifikata është ndryshe, dëftesat 4 vite i ke me Gjelili. E halli, po thotë, të dush me ndru ose mbi emrin, me dëshmitar, ose me asgjësu këto,
Mishpallë pavleshme është procedurë dhe për mua kaloja fati i regjistrimit në Prishtinë fakultet të arteve. Une pa një pa dy, mos me humbën, shkojmë Bujanos në zyrën e mbrojtjes popullore lajmërona për shkuën shërbim moshtarak. Pa ditë familja fare. Pra, po flasim për armatën Jugoslave. Po, në armatën Jugoslave, vitet 80-ta. Dhe kur kthehen në ditë e hënë, zakonisht bëj pazar treg në Bujanos, shkoj lajmërona, kur kthehen në shtëpi, i thom nonës, nonën po shkoj ushtar. E fillon me mbërtit, as po të gjen ushtria, ushtar kemi shku. Sa është kështu, unë mbeta pa shku në fakultet, nuk du me humbë një vit. Kështu, mbeta tu i këshir lop, ta ashtu si se e përmende kujtimet e fillores. Dhe mu, kalej dhe më nga fati, i regjistrimi në fakultet, plus shërbim ushtarak 15 muaj ishte. Shkova në korrik 80-ta, dhe shtë po të njëtën vit në vjeshtë, një leqë shkonën me kry 12 plus 3, po une me leqë vjetër. Të më klasë të pari kisha humë një vit, si 8 vjeqar, dhe shërbimi ushtarak ma mori një vit e gjysë, unë se 22 vjeqar filloj studimet në Akademinë e Arteve në Prishtinë. Duat ndalëm këtu sepse përmendet që ishit pjesë e armatës Jugoslave. Të kujtohet ajo pjesë, si përjetuat atë kohë se ishe pjesë e armatës Jugoslave, sepse dije që shumica e shqiptarve këtheshin si kufoma, shumica u keshtrajtonin, u maltretonin gjatë armatës. Unë 13 korik, 1980, kam shku në shërbim mushtarak në Zagreb, dhe atë vit nuk vrejnë do një ndryshim të shqiptarët. Me gjithse, nuk lejon që të buhemi pas dite kur keshëm pushim të rinë bashkë shqiptarët, si zakonisht takoheshim pas dite. Ndërsa, 81-ën me zuri në shërbim mushtarak, pranverë, në marsh në demonstratave, atër kemi qenë të vëzhguar në gjdo hap të përcjellur nga shërbimi sekret të oficerve i nën oficerve të gjithë strukturës së armatës ku shërben më aty, ishte gjendje shumë e vështirë për në shqiptarët. Të manë, edhe gjumi si gjumë nuk mund të bënë rehat kështu. Po me gjithë atë, ishte fundi për mua, sepse unë vetë në shtator e përfëndova, po si shqiptarë, të manë, unë për veti flasë shumë e modesti, nuk kam përjetu ndë një tortura apo maltretim, po të tjeret e di që janë maltretu shumë. E përmendet që filluat studimet në moshën 22 vjeqare në artin figurativ, duat ndalim këtu pak, kur e kuptuat ju realisht që po e dashuroni, të them kështu, po e dashuroni artin, po merni me vizatime fillimisht në të ko? Unë ndoshta kam të rëshigu një gjenë nga familja dhe po edhe nga dajtemi, si kanë qenë mjeshtër popullor të artizanatit. Dhe unë si fmi, si gjithë fmit, po edhe une punoja pundore nga detyra që na jepnin në arsimtar të batit apo të artit figurativ, sepse nuk ishin arsimtar të kualifikuar, po si zakonisht në thonin punoni si pas dëshires, ta në vitin si pas dëshires. Unë punoja zakonisht me sopat, me teshlic, me brisk, me thika, me këto gjana, për i drurit zakonisht. Po edhe në fshatë kemi pas një shtres të gurit quat mel, mel e trash kështu, si formë drase, nga jo gëdhensha figurat të ndryshme, si detyra shkollore, por edhe nga dëshira. Apo si tani që është kodimrit, mbajnë men ko Ramazani, ne shtepiti kemi pas shumë modeste, sikur podiumi juve që është këtu, imbulur me shtratë, mbi të shilte ka pas, po pjesa tjetër ka qenë tokë, e dhomës kur rinë të shporeti. Mbëllë men, ta natën deri në syferë, unë punëshe ndë një saj, kone dimit apo ski për më rëshqit. Dhe me nana të nana gatunte, unë punëhe punë të mija nga dëshira, punë pundore, po i trajtoja si pun edhe që shërbenin për jetën praktike si fmi. Po edhe në shkollë të mesme, mbajnë men arsimtari i artit, profesori i artit, ka thonë Hajrush Fazdiu,
ka vrej se unë kisha talent për këtë zeje dhe në stimulonin. Pashtimisht do më rrinë në bikok, ne që ishim pak ma talent dhe pasanej, pas shkollës mesme, do më aplikova, konkurova në degën e skulpturës, fatim pranova për herë të parë, nga se konkurenca ishte mjaftë e madhe, ishte një akademi e vetme shtetërore, po u pranova dhe studimet masanej. Kujtohet diçka nga ajo periudhe studimeve, sepse përmendet si 22 vjeçar, ishin vite, bukur të vështira në Kosovë. Po ne vinim nga një shkollë jo profesionale, domethënë shkolla mesme ishte shkollë gjimnazi, ndërsa kolegët tanë që vinin nga shkolla e mesme 5, ishin shumë të përgatitur në aspektin profesional. Por me punë, me angazhim që nga viti pare, terin të katërtin, kemë punu shumë e zelë, shumë punë, voluminozë kemë bë dhe ja kemi arritë që në vitet e fundit profesor të vizatimi, sidomos profesori dojeni i artit modern, i artit Kosovës, Nebi Moriqi, apo dhe njeri profesori skulpturës, tankon që ndronin pran punëve tona, duke në dhënë këshilla. Dhe përnë, puna jonë sistematike, ma në fund është përbly me një korektur shumë profesionalit të mentorve tanë, sepse shumica e studentve të shëronin të afsohen në zemë për të cilën këshin zgjedhur. Dhe unë jam shumë mirë njësë për profesor që kemë pasë, në Akademi të Arteve, që janë brumi i artit bashkohor, nga se fjala popullore thotë sparit me qenë brumi, po edhe magjetoria, anvisa e cila gatun, të dy komponentet nëse gërshetohen, sigurisht se edhe buka edhe pitja do dalin shumë të mira. E ne, përtham, kemë pas fatin, kemë pas profesort nga një akademi Jugoslave, që ishte ndër, po them matë mira, po krasoj me akademit evropiane. Fati ju në ka qenë, kemë pas punë ata profesor. Të kujtohet cila ka qenë vepra e parë që ju e punuat vetë, dhe me thonë, përveç kohës kur e përmende fillorën të mesmen, gjatë studimeve dhe pas studimeve, të them kështu, me cilën vepër realisht u prezantoa për herë të parë? Po, punë të cilat kam bërë gjatë shkollimit fillorë dhe të mesëm, nuk më janë rujtër pasi që edhe kemi ndërru shtëpi, kemi shqit, kemi blerë, por për studime, mbajnë mend punimet të cilat i punon edhe për mes lidhive që kishëm në gazetën Zëri i Rinisë, quhem duket atërë, dhe Bota Sot, Bota Re, e studentve ka qenë, aty një portret të Migjenit kisha gdhen në teknikën e lino gdhendjes. Dhe për mes shëshvis, të mën, ato punë në obotoshin, në këto dy gazeta, po edhe merën një honorar shumë të mirë si student për neve. Mbajnë mend, të mën, kam pas dy malësor me plis, me shalë, Migjenin, edhe këto lino gdhendje, po edhe diso skulptura, që shëshnja në fotografonit se nuk ishëm aparat, dhe në mërën e në botonin, që edhe sot i kam të rujtën anë ato gazetan, shtepjen në fondin. Pra, keni arrit të ruani ato fotografi, sepse ne kemi fotografi të siguruara që kisha dasht nga regjia të shojmë së bashku dhe të komentojmë bashkë të në studio. Kemi fotografi në partë të dytë dhe të tretë. Po presim fillimisht. Po e shojmë një skulptur të ndën të punuar. Po, kjo është një skulptur dikun 1,60 cm gjatësi, me 40-20 cm. Është punuar prej materialeve të riciklushme, pjesë të autobusve, kam marrë shtu nga miqtë të mi. Është quhet, tani po e quhet edhe instalacion, po është tamam skulptur figurative, sepse ka figura, forma konkave dhe konvekse, dhe përshkruan një ecuri, një zhvillim të një qenje, të një objekti, të një figure cila është në zhvillim e sipër.
fillon nga baza, nga temeli, dhe shtrihet degëzohet në përmasa vazhdimisht prej mundësive që ka pas. Nga ana ime, po e shoh si shqiponjat e lartë me dy krenat, nga ana ime këtu në studio. Po, ashtu e cika se fillimi është baza, masanej shtrirja më varet krejt prej autorit dhe mundësi që e materialit. Dhe mund është degzu, është përhap një figur, shqiponje, apo një metafor, një objekt, si që është ashtë një loj zogën të ashtë. Është në formën bashkohore. Në formën bashkohore. Reale, po, bashkohore. Kemi edhe fotografin e dytë, që duhet të komentojmë dhe të tretën, për i presi me rralë. Kjo skulpturë është nga cikli mbretrit Dardan. Pra janë të punuara prej gurit. Në cilat vite janë të punuara? 97, 98. Është një gur që nxjerrët në natyrë në fshatin Skifteraj të komunës e Vitis. Kësha shku atje, kësha marrë këto gur. Është të punuar me forma shumë geometrike, shumë bashkohore. Nuk është klasike, është bashkohore, po që përshkruan në tërsi një figurë femre. Domthon nga gjymtyrët e poshtme fillon një lloj fustani poshtë i mbështjellur në një vijë harkore, duke filluar nga gjoksi me dy forma që përshkruajnë gjoksin e një femre, po që janë shumë të transformuara, me një qafë cilindrike e përshkruar formë trekëndshi koka, ku në kokë ka edhe një kuror, që përshun një mbretresh, mbretresh të utë, mund të aqumë lirisht, sepse inspirimi im vije nga Dardania. Thamën. Kjo është një prej skulpturave të këti cikli që kam trajtu me përkushtim të madhë. Do shohim edhe fotografinë e tretë, sepse dua që të arrim, të komentojmë të gjitha skulpturat që i kemi sontët paraqitura. Po e shohim një piktur, realisht një grafik. Një grafik, po, një grafik. Është punuar në teknikën gjilpërëthat. Gjilpërëthat punohet në një plak zingu, metali, gdhendet gravohet me një gjilpër të fort. Pra po e shohim një mbishkrim solistja nudo. Po, kështu e kam përshkru, është një soliste, një femër, ka një gitarë duke ekzekutur, një këngë, një valë, një formatë është... Dalëm këtu, sepse poshojem shumë skulpturat e punuara dhe gjithashtu dhe grafik tani. Keni mbajtur ekspozita për këto punimet që ju i keni bërë, apo? Po, vazhdimisht mundohem të jem aktiv, si në aspektin e prezentimeve kolektive, ashtu edhe personale. Dikun 34 prezentime personale kam në për Kosovë dhe jashtë Kosovës, ndërsa kolektive kam me qindra jam prezentu. Edhe këto punë, her pasere prezentoj, po besoj që asë një 2% në gjithë puna, volumi i punët mija nuk është prezentu, pasi që punojmë vazhdimisht dhe s'ka mundësi gjitha të prezentohen. Çfarë tematike realisht paraqesin gjitha këto punime të juaja, të them, gjitha këto vepra të juaja, jo punime, po vepra të pojqyuaj, gjitha këto vepra të juaja, keni ndonjë tematik që qëndroni asaj, apo se si të vije inspirimi juaj? Po, artisti zakonisht inspirohet, frimzohet nga një leximi, një libre, një romani, shikimi një filmi, një drame, nga gjitha jo, diçka në mbetet në kokë. Po, nga gjithë krimtaria ime, inspirimin thash e marrë nga autoktonia dardane, shqiptari lire, masën e i transformoj në format dhe mundësit e mija, varsish prej materialit, prej teknikës, po edhe nga përdishmeria shqiptare, përdishmeria e njerëzve, rrëdhi që jeton, problemet që i trajtojmë, që na preokupojnë, do mënë, trajtoj tema nga më të ndryshmet, por si fokus i imi është figuracioni. Do mënë, figuracioni është objekt studimi,
në aspektin shumë bashkohor. Deri te abstraktja, e cila është e gërshëtuar, është e ndër lidhur njëra me tjetërën. Domthonë, nuk ka ndonjë ndarje. Por në shikimin e parë, ti e përshtypin se është ndoshta paksa abstrakte, por kur fillon me analizu, me shiku me vëmendje, shumë lehtë dëshifrohet. Sigur që është rasti i kësaj femre, është një nudo, pa kokë, do më gjymtyrë e poshme ka deri te gjunjët. Një gitarë në mes ekzekuton, po në horizontale përshkruhet një pentagram, do shta i notave, duke po i shohim edhe disa. Valuar ato nota duke lëvizur, tregon një tingull, një zë, një harmoni, sepse arti vetë është harmoni, është dashuri ndaj natyrës, ndaj njerëzve, ndaj florës, faunës, kështu mundon ata përshkruaj. Ne do e shohim edhe fotografin tjetër, sepse duhet gjithë sa flasim, ti komentojmë dhe njëjtën kohë të kuptojmë shumë për artin. Po e shohim me një tjetër grafik. Këtu është një vizatim, një teknik të kombinuar, duke formati është 1:70 në letër. Kalin e kam si... Sepse po e kam të pamundur ta shoh edhe unë. Po, kalin e trajtoj, po them që nga fillimit e studimeve të mia, kështu si profesionist, dhe tani ky kali është pak sa i transformuar, është më i thjesht se sa të parë, ka një shtyllë mes, ka një sfond gjysh kaft, masoni është punuar me teknika të ndryshme, pen, tush, por edhe mjete me ngjyrë. Kali në aksion, të mërë, kalorësi. Pile, tash në prezentimin në arshën, dhe kem një ekspozit, jashtë vendit, e kam titulu për te mes dhejot. Të gjithë këto prezentime që i kam pasë jashtë Kosovës, du me i përfshi dikun 30 punë të mija në teknikën e grafikës për shkak transportit që sigurim është ma i thjeshtë dhe ma letë, të të prezentonë me një emërtim për te i mes dhejot. Janë disa, po kjo në fotë që është teknikën e vizatimit, teknikë mikse e kombinuar. Kali po pse është... Po pikrisht për te i mes dhejot? Për te i mes dhejot. Pse pikrisht kjo? Po, mes dhejo është një region që përshun disa vende, regione, ndërsa për te mes dhejo, do mënë, synimi im është të përfshi edhe në vendet tjera, kontinentit tjera. Pra këto teknika që ju i të dalë edhe më tej. Dhe shojmë edhe fotografin tjetër, pra kemi fotografin e gjashtë. Pandemia ka ndryshu rrjedhën e njerëzimit në gjithë globin, mendimi im është. Andaj kur në ka plojë edhe neve në 12 mars 2020-ën, ne që punonim në arsim i mbyllëm shkollat, me qëllim që pandemin ta lokalizojmë sa më pak, të kemi më pak viktima, më pak raste, dhe në dha mundësia që unë për shembull dhe kolektemi të punojmë ndoshta edhe më shumë, sepse ishëm më të lirë, shkonim në shkollë, lajmëroheshim dhe ktheheshim në shtëpi. Unë fillova për pandemin, çka të merja si objekt që përshkruam. Ishte maskat ishin. Maskat, formë kravate, po nuk e kam paraqit njerën, kam paraqit përsëri kokën e kalit. Kokën e kalit, të mënë, në gojë ka një dru, në dru i kam varë edhe maskën, edhe shenjën e pandemis, virusin, ndoshtë edhe kravata që ka qenë, është e kravata e mësusit, apo e qytetarve të cilët e bëjnë pak si rekuizit. Dhe një kalë pak sa i qëroditur, sepse pandemia të gjithve në ka shqetsu dhe në ka lënë pasoja, shumica kanë humbë më të afërmë. Është një cikël që kam trajtu gjatë gjithë vitin 2020. Une, edhe në nëshkrimin kur e bëj një vit, më theksu kur është punu, kur është mbaru.
Pra është mbaru në vitin, filloj në vitin 2020 dhe u barua në vitin 2020. Ne kemi edhe një fotografi tjetër, sepse duat të ndalim këtu. Kjo është një kosto e kushtueshme, përmendet që ju jeni më simdans. Po. Është një kosto e kushtueshme që të realizohen gjitha këto vepra, këto po e shohemi tani edhe në fotografi shumë vepra, është kosto e kushtueshme. Arti si arini ta përballoni këtë kosto? Arti është të do një faktur majme. Pa ju kanë ndihmu dikush ndonjëherë? Të drejtën më të thonë... Nga, apo vetëm pengoheni si zakonisht artistat? Nga ministria, jo, nga komunat pak. Ma shumë jemi ndihmu para luftës, po them nga komunat Gjilani të më përflasë nga vi, si sa pas luftës. Ka pas raste kur kemë bo kërkesa, drejtët që kanë qenë përgjesh për kulturë, më kanë përgjesh, nuk ndihmojmë për ekspozita jashtetit, me rëmën qëfar absurdi. Apo është rasti ministria, dhe du të me përshëndet Ministrin e Kulturës, Zotin Qeku, për një ide shumë të qëlluar që ka pasë, vitin 2022, me ndihmu artistet, ka qenë projekti Rimëkëmbja e Artistëve. Një ide shumë e qëlluar, shumë e guximshme, që ndoshta edhe shtetet tjera nuk e kanë. Por rruga deri te realizimi i veprave, i blerjes së veprave të artistëve, ka pas shumë mangësi, shumë defekte profesionale. Ky projekt u shfaq edhe në 2023-shën. Merremen artistët, nuk po flas për veti, artistët MNZ të Kosovës, duajenët e artit të Kosovës, pionerët, themelues të Akademisë së Arteve, të Galerisë së Arteve, nuk i kanë blerë vepra. Është mjerim, është mjerim, është. Po njerëzit të cilët punojnë në Republikën e Kosovës, në institucionet publike, duhet ta dinë se nuk janë punë të familjes tyre, të shtëpisë tyre. Nuk janë para tia, janë para taksapaguzve. Dhe këtë duhet me ditë se janë vetëm argat të një detyre që ka besu. Të ndodhë kjo në Kosovë, t'i blet një artistit duke qëndru, t'ja bëjnë një video, 2-3 minutës, 10 euro, shembull, e mos t'i blet një nebimuricit, për përmen me emë, sepse janë pionerët të cilët ne kemi darë si produkti tyre, mos t'i blet një vepër, apo dhe x, kolegëve të mi, ish profesorët mi, apo edhe gjeneratës time, nuk e di çfarë absurdi tjetër dëshirojmë ne. Kjo traditë u vazhdua në 2023. Po ne të mbesëm në ndërgjegjen e atyre që kanë qenë në atë panel, në atë grup punus. Po të pak të nëjë një shpërblyë, ndo një herë me ndo një të qmim, të them qoftë nga komuna, apo qoftë edhe nga institucionat më të larta se komuna, të them kështu, po, me që jemi të kjo, po, të kjo pjesë. Puna ime kryu se është përbly, që po thëmë në mjetë monetare, po moralisht kam qmime shumë. Vetëm nga komuna Gjilanit, bikun për kryus vitit, jam shpërbly 9 herë. Deturia për kulturin një sport. Po edhe në nivelin qendror, kam qmime dhe ndërkomtar, qmime për veprat e mija kryuse. Thash, puna e bënd vetën, sa do që kem pengesa gjatë kësaj periudhe, gjatë këtij rrugtimi, po megjithatë arti e ka një çmim shumë të madh. Arti që ne e krijojmë nuk i s'ka dhënë afati. Satisfaksioni i artistëve qëndron pikërisht aty. Në raport me disa profesione që janë paktrimit për shembull apo punë kolektive. Të ne puna e punon, e grumbullon, akumulon, po do vinë në ditë kur do të shpërblehet, kur do të vlerësohet edhe mundi i një artisti. Po e shohim këtë fotografi, sepse nuk duat na kaloj pa u komentuar. Kjo fotografi dikun është në një simpozim e arti në Kipro. Unë kur prezentona në për këto simpozime për një apo për 10 ditë, punoj vazhdimisht dhe
prezentuar edhe me një ekspozit personale, posa se kolektive që edhe kjo është nga Qipro, mendoj që është. Sa ju merë një, sa merë realisht një vepër e tilë të punohet, e keni të definuar apo i qitni kusht vetës që ta përfundani sa më parë, apo keni edhe vepra që i keni lënë të i kompletoni gjatë kohës? Unë zakonisht kam një princip punës, nuk nisi shumë punë paralel. E përfundoj një, filloj tjetërin, por gjatë punës të një pikturë, në një vepër artistike, skulptura, për shkëtë qoftë, lindi ideja për veprën e re, sepse marrë nga jo diçka, hek vendosit e reja, kështu që cikli vazhdon. Dhe koha për të përfundu nuk është caktuar, sepse më varet prej disponimit, prej emocionave, prej rrethanave tjera, shumë rrethanor, ndikojnë në krijimin e një vepre. Andaj nuk mund më thonë, për i filloj tash, të ta përfundoj pas kaq ora, po pas kaq ditësh. Të shohim edhe fotografin tjetër, sepse emisioni po na kalon edhe minutazha dhe do e kemi të pamundur që t'i përfshijm, po e shohim edhe një fotografi tjetër. Kjo fotografi është gjatë procesit të një skulpture në shkollë, pasi unë punoj në shkollën e mesme të arteve, shkollën e mesme të lartë, të arteve famore, Adem Kastrati në Gjilan. Ishte edhe në smetari pari kësaj shkolle, drejtari pari kësaj shkolle. Këtu është një skulptur, një nxans, antikryziu, duke ekzekutu fondrimin në gips, duke nxjerë kalëpët. Kështë e përnu Skënderbeu, një djalë i klasës 12, një dimenzion dikun 70 cm, ishte knashësi. Sa ka të interesuar për të marrë me skulpturën nga të rinë sot? Po, tani, mos në Gjilan, aty ku jeton edhe jo. Po, tani mediumet e kam bët vetën, rrjetet sociale, hapjet ndaj tjerve, dhe më në shpalosja, po edhe në këtë emisionin tuaj, mesajë jem do të përqon, do të reflekton të rinia. Dhe vazhdimisht në shkollën tonë vinë talent, bëjmë seleksionimin, organizujmë provime, dhe është mirë, thonë që tani po përgatiten para se me shku në fakultet, sepse konkurenca është rrit dhe është shej shumë i mirë që ka konkurent. Edhe në shkollën e arteve kemi talent shumë të mirë, të cilët dita me ditës po na zbardhin fytyrën, po na bëjnë krenare dhe neve si mësimdhënës të tyre. Pra, ka kurse që mbahen për skulpturën nga ana juaj që të rinë të interesohen dhe të vinë të mësojnë që ose... Tani në këtë kohë, unë me dy mishtemi... Sepse ka, po ju ndërprej, kërkaj ndjes, ka shumë të rinë që duan të zbulojnë realisht atë pasionin e tyre, por nuk kanë se ku të zbulojnë. Ne bashkë me profesor Nagi Berishën dhe Rasim Vlasalion, në kohë lufte, 98-ën, pasi pritnim që mbos përbët hapja shkollës publike, që nga 95 e kërë këshim bë kërkesën zyrtare, për hapje të një shkollës, sepse ishin kriju kushte kadrovike dhe kërkesat shumë të talentve, por nuk u bë ajo të hapje shkollës, dhe ne e morëm një hapë, e hapëm një shkollë private, jo publike, shkolla artistike Gjilanit. Që nga të herë, ka ndalë shumë gjenata nga durë tona, dhe më thonë, po edhe tani, mbajmë kurse, unë profesor tjerë në Gjilan, dhe nuk ka ndonjë nxans që mbetet tanash, që talenti ty mos të zbulohet. Të gjithë ata që janë të interesum, mund të gjenë hapsira kurse post shkollimit, sepse shkollimi është i pamjaftueshëm për të realizu një zeje, një profesion, për të zotru në mënyrë shumë profesionale, nga se tash konkurenca është shumë e fortë. Vetëm me punë të përdeshme sistematike mundën të ta gjenë vetën dhe të depërtojnë. Do e shojmë edhe një fotografi tjetër, sepse kemi disa fotografi që duat të ndojmë bashkë me shikueset. Jo, është një skulptur, dikun 2 metra gjatësi, e kam pagzu muzikanti i lodhër, dikun pas mesnatë kur këta bëjnë muzikë,
Kjo vepër tani gjendet në Galerinë Kombëtare të Tiranës, është pronë e galerisë, kur kam pas 2003 në ekspozitë personale, këtë vepër ata nuk kishin mundësi me ble, unë ja dhurova. Thash, kam kënaqësin që hapa ekspozitë personale, më afru të rastin, po edhe unë si kundër vlerë do t'ja lë në fond. Është prej... Po mirë, Tiranës i dhurove duhet ta kthej pak me humor. Po Kosova si ke dhuruar ndonjë vepër? Po edhe në Kosovë në fondi me galerisë është një vepër. Në vitin 2000, Galeria Kombëtare e Kosovës organizoi për të botuar një monografi të artit bashkohor të Kosovës. Dhe naftoj që të jemi pjesë e monografisë dhe nga një vepër me dhuru. Pasi edhe të nuk kishim jetë për të na pagu. Dhe është në fondin e galerisë, është një skulptur prej drurit që meriton të jetë në fond aty. Po, ma tepër, kishim, po të kenë hapsirë, nuk ka hapsirë galeria kombëtare. Unë jam gjendje me dhuru veprat edhe ma shumë, si shumë artistë që kanë dhuru, sepse vepra vetëm në për galeria po muze shikohet, vizitohet dhe vlerësohet. Për ndryshe, mirë është edhe në shtëpit private, njerëz të pak të kultivojnë artë, sepse ta kesh një vepër në obor, apo në salon, apo në kuzhin, një piktur, një skulptur, një relef, një grafik, që farë do qoftë të një artisti, pa varsish kush është një artisti, me një nëshkrim original, është kultur për atë shtëpi, për atë familje. A ka të tillë që kërkojnë që të punohet nga ana juaj një skulptur që ta blejnë apo qoftë edhe si dhurat ta marrin? Skulptura në raport me pikturën, me zhanë tjera është pak sa ma eftoft, shto. Pos skulptura me porosi që janë bustet apo shtatorët, skulptura që i krijojmë ne nga shpirti, pak kanë oferta për të shitër ato. Po me gjitha të leviz nga njerë. Nuk mund të them që nuk ka shqitje, po është pak. Ndo është ta mungon edhe tradita, edhe gjendja ekonomike ka bot vetëm, po me gjitha të Kosovë kanë fillu njerëzit të kuptojnë se arti, po vepra artistike nuk është një produkt që e ke ble dhe ke shkun humbje masën e. Po vepra artistike vazhdimisht i rritet çmimi, i rritet vlera, sa dhe që do të vjetrohet. Do e shohim edhe një fotografi tjetër, sepse kemi disa. Do i komentojmë shkurt pak, sepse... Ky është një instalacion që i kam kushtu heroi ton kombëtar Gjergj Kastrioti, Skënderbeut. Është punuar prej dy pjesëve. Është pjesa e gjoksit, prej materialit të bakrit, lamarin e bakrit, dhe pjesa mburoja, të më thënë, me dy shpatat të cilët është edhe simboli, logoja e policisë shtetit Shqipërisë apo dhe organet tjera që kanë, me një sfond të bardë të cilët Skënderbeu domon është fat bardhësi që kemi pas atë heroj, shqiptartë, të të me qenë krenar, dhe unë kam bë domon disa vepra për herojnë tonë si gjartës që punon. E këtu pra jemi të kështatë në ditë shkurte, të thajmë kështu e kemi kaluar si datë, e kemi hartën e Kosovës. Po, pak më ndryshe. Është një ide imja që hartën e Kosovës tash më përdi që farë është, po unë e kam shëndru në një relief prej materialeve të ricikluara, si që në pjesë të bravave, të dyrve, cilindrat të ndryshumë, por në mënyrë shumë geometrike. Bile ka pas edhe komente nga kjo, sepse është realizu dikun në 2008-ën, me njerë pas pavarësis, dhe kanë thonë se ndoshta dikun e ke smadhu, ndo një region e ke marë, ndoshta dikun ta kanë marën, si që po bisedot edhe tani, po me gjithat e është formë geometrike të cilat nuk mund të përcilën silueta apo kontura precize. Por është një prej lef, dikun 60x60 cm, materiali metal. Po pse pikrisht me qelca?
Çështja e Kosovës është çështje shekuish e shqiptarëve në përgjithësi. Po edhe Kosovës në veçanti tani ende është e pasgjidhur. E kemi fituar lirinë edhe pavarësinë, po nuk e kemi pavarësinë e plotë, siç po shihet edhe nga bisedimet, nga dialogu. Dhe këto cilindra, këto dryna tregojnë atë golgotën shqiptare, kosovare, që ende kem pengesa dhe ne si shqiptar do të punojmë shumë. Jemi kombi vjetër, jemi shtet i ri, kem pak miq. Andaj të punojmë secili në sferën e vet, në fushën e vet, besoj se do t'i arrijmë. Dikush në individual, dikush kolektive, po ajo kolektivja nuk po na dhet shumë. Sepse është komentu shumë ajo fotografie dhe mos ta bëja këtë pyetje, kisha të domosdoshme, sepse do më kishim pyetur pas taj pse nuk e pyete qka do me thënje kanë ata qelca. Dhe kemi punimin tuaj të fundit, fare, prap me Gjilpër të thotë. Është një grafik, dikun 67 me 50 cm, formati, realizuar në teknikën e Gjilpër e thotë. Quhet Gjilpër e thotë sepse gdhendet në një plak metalike. Gjilpër është gjilpër pjesë metalike e gdhendur, masa është procesi shumë i ndërlikuar për këtë teknikë. Së pari përgatitet domos skica, gdhendet, kur bëhet skica gati, letra konson është një letër shumë e mirë për grafik pikërisht, duhet me u lagën, me u terën, pllaka më mbulu me ngjyrë, pjesë ku janë të pak gëdhendura, du të më pasru gjitha, me një leck, me një material, dhe hynë në pres, është një pres që e shtypë masane njërë mekanike. Dhe mund të punosh disa kopje, po zakonisht kopje të shenohen me numër rëndor, një thyë për një, ose EA, ekzemplari e artistit, e autorit, dhe kalin për sëri e kom trajtu, një kal me pengesat të ndryshme, po me gjithate është krenar sepse i arrin t'i kaloj pengesat që ka pas për para. Kali tash është një figurë cila më përcjell vazhdimisht dhe e trajtoj me shumë mendje, po është kal artistik, kal vrapus, atlet, po edhe kuajt të cilët i kam përdorë print tonë, gjyshit tonë, i trajtoj, po ma shumë kalt atlet të cilët kanë edhe muskujtë dhe anatomin pak ma teksume. A ma teksume. Unë në fund të emisionit dua që ta japësh një porosi për gjithë të rinë që duan të merën me artën dhe një mesaj për gjithë shikuesit e emisionit Refime. Mesajë e më është që të gjithë ata të cilët dëshirojnë të merën me artë, nëse kanë vullnetin do të arrinë, po vullneti do të konkretizohet me punë. Vetëm me punë mund t'ja dalin. Për ndryshe, me fjalë boshe, me fjalë të mëdhaja, nuk mund askush të arrijë. Arti është sakrificë, por me gjithatë është kënaqësi më marë me artë. Të gjithë të rinë të përvishin punës dhe do të realizojnë synimet e veta. Unë falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit Refime, që ndave me ne këto kujtime të jetës që ju i keni përjetuar. Ishte kënaqësi edhe për mua që më keni ftuar të shpalos një pjesë nga jeta ime krijuese dhe personale. Shumë faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, unë ju falenderoj që qëndruat para ekraneve të juaja deri në të hënën tjetër në orën 21. Bashkëmiru pafshim.